kanë të sosur tensionet mes Kosovës dhe Serbisë. Tryeza e ngritur ditën e djeshme në Bruksel për negociata mes palëve ka përfunduar pa ndonjë rezultat konkret dhe një nga pyetjet më të nxehta të këtyre negociatave ka qenë heqja e dinarit nga qarkullimi në Kosovë, një vendim që në fakt e ka kritikuar edhe politika ndërkombëtare. Do të ndjekim një insert për të parë më gjerësisht zhvillimet e këtyre negociatave, më pas do të rikthehemi në studio për të vijuar bisedën. Bisedimet në Bruksel, mes krye negociatorve të Kosovës, Besnik Bislimi dhe ati të Serbis, Petar Petković, përfunduan me zotimet e palve që deri në datën 22 mars, t'i dorëzojnë propozimet e tyre për zgjidhje në çështje së përdorimit të dinarit serb në Kosovë. Krye negociatori i Kosovës, Besnik Bislimi, thandër të tjera se janë dakordësuar që deri të premten, se cila pal të sjell propozimin e saj, se si e sheh zgjidhjen a fatshkurtër dhe se si të fillohet zgjidhja a fatgjatë e dinarit. Si pas Bislimit, për Serbinë është problematike marveshja pasi ka nene të cilat meren me statute, sidomos ato nene që tregojnë për respektimin e integritetit territorial, për antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare dhe të ngjashme. Bislimi shprehet se për Serbinë është e pamundur të nënshkruhet një marveshje me Kosovën, kur më pas vet pala serbe i është referuar marveshje së vitit 2013 të cilën e kishin nënshkruar, por është thënë gjithashtu se Serbia nënshkruan marveshje vetëm aty ku nuk diskutohen statutet. Duke folur pas takimit, Petković tha se gjëja e parë për të cilën këmbëngulli pala serbe ishte themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, sepse kjo, sipas tij, do ta zgjidhte edhe çështjen e financimit të gjitha institucioneve serbe në Kosovë. Ju prezantoj të dashur miq me të ftuarit që kanë zënë në studio dhe përmes lidhjeve të drejtë për drejta Skype, ju prezantoj së pari zotin Adri Nullera, ndjes Nurellari, antar i kryesisë së PDK-s në Kosovë. Përshëndetje zotin Nullera, mirëserdhët në jetë shqiptare. Faleminderit që jeni me ne. Ndërsa shkojmë në këtë moment në një lidhje në Kosovë, do të jemi me zotin Skënder Mulliqi, analist politik. Përshëndetje, mirëserdhët. Përshëndetje. Faleminderit. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit që jeni me ne në jetë shqiptare për ta nisur bisedën bashkë dhe për të sjellë në vëmendje takimin e ditës së djeshme. Duket se nuk prodhoi asgjë dhe pse është kaq e vështirë për të gjetur një gjuhë përbashkët mes Kosovës edhe Serbisë? Po ajo është rezultati i një situate. Zoti Mulliqi, po e nisim bisedën në studio së pari me zotin Nurellari, më pas rikthehemi bashkë. Faleminderit sepse ju përgjigjët ne ju. Ajo është si çdo negociat për një konflikt të ngelur pezull, të pa mbyllur, pa dyshim që është e komplikuar, edhe është delikuar, se aq më tepër kur ka aty ngarkesa të mëdha emocionale që lidhen me këtë çështje. Por ishte në farë mënyre e pritshme, sepse kemi parë që në një farë mënyre qoftë Vučići, qoftë Kurtit, i ka leverdisur që mos të ketë avancime konkrete dhe rezultate konkrete po në dialog, për të mbajtur mirë popularitetin dhe për të dukur si mbrojtësit e vërtet të interesave të popullit tyre. Pra, kemi parë që nga dyja krahat, që të ketë një munges të sinceritetit dhe të vullnetit të mirëfillt për të çuar përpara dialogut, sepse më shumë ka bërë hesap, po themi, interesat tyre elektorale dhe faktin që ngarkesa emocionale me cilën këto negociata për cilën mund t'i bëja ata jo popullor, se sa ka interesuar mirëfilli për t'i siguruar vendeve të tyre një marveshje finale gjithëpërfshirëse, e cila ta mbyllë me njëre mirë kapitullin e konfliktit midis Tiranës, midis Kosovës edhe Serbisë. Po a ka një kosto kjo, zoti Nurellari, pra secili për të mos humbur popularitetin, po mbi kurrizin e kujt bie gjithë kjo? Kostoja është jashtëzakonshme, sidomos për Kosovën, sepse çdo kohë e humbur do thotë vonesa në përmbushjen e aspiratave të Kosovës për të hyrë në Bashkimin Evropian, për të hyrë në NATO, dhe po ashtu është një si thua është një situatë pasigurie e cila mban larg investimeve të huaja, krijon një ndjesi mungese, po themi, shpresë për të ardhmen, dhe kjo përkthehet edhe kemi parë. Ju thoni që këto janë kostot e Kosovës, jo të Serbisë, të gjitha këto. Kosova ka, mua nuk më interesojnë kostot e Serbisë, të drejtën edhe nuk jam aq empatik ndaj Serbisë, të bëj hesap kostot e tyre. Por disi të ekuilibruar në një analizë, ë? Po jo, pa dyshim që kosto më e madhe është e Kosovës, sepse Serbia në fund fundit, Serbia është
një vend që nuk do të hyjë në NATO. Përqindja e mbështetjes së Serbisë për të hyrë në NATO është diku 3%. Kurse për Kosovën, për dhe për shqiptarët, për isi kudo që jetojnë, NATO-ja është një objektivat kryesor. Po. Së dyti, Serbia ka një klim opinioni publik të de-europianizimit. Për herë të parë vitin e kaluar, Gallupi dhe të tjerë sëndus në Serbi, ka në vend në dukje se përqindja popullsisë që është kundër hyrjes në BE është më e lartë se përqindja popullsisë që është për të hyrë në BE. Dhe ajo është reduktuar, përqindja e popullsisë që do të hyrë në BE është diku te 30%. Po. Shikohet për shembull edhe në aspektin e popularitetit. Nëse për shembull në Kosovë sondazhet tregojnë që janë populli më pro-amerikan, garojnë me Polonin, me Shqipërinë, me Izraelin për sa i përket pro-amerikanizmit. Në Serbi kemi pro-rus, pra atë neve kemi interes të shkojmë drejt perëndimit, të integrojmë më shumë se tjerët. Në fund fundit Serbia është antar i OKB-s, është një meqenëse po doni të flas për Serbinë, Serbia është antar i OKB-s, Serbia ka marr merr diku te 67% deri në 70% varësi të vitit të investimeve drejtpërdrejt huaj që vijnë në gjithë Ballkanin Perëndimor, ka eksporte diku te 20 miliardë, ka marr diku te 40 miliardë investime drejtpërdrejt huaja nga vendet e perëndimit, që në fund fundit për Serbinë nuk është kosto e madhe kjo lloj situate. Për Kosovën është kosto e madhe sepse përveç se nuk përmbushim hyrjen në NATO e BE, sepse këtu kemi ngecur si pasojë vetëm mos njohë se cilat ka vënë kusht një marrëveshje. Kemi probleme thelbësore për sa përket investimeve serioze të huaja. Dhe kjo po duket në klimën e qytetarëve, ku vetëm 3 vitet e para të zotit të qeverisjes së zotit Kurti e larguar diku te 120.000 qytetarë. Po shikon për shembull analizat e Bashkimit Evropian, po shikon në Eurobarometrin, del që vetëm dekadën e kaluar diku tek 330.000 shqiptarë të Kosovës ose diku tek 15% e popullsisë ka marrë rezidencë për herë të parë në Bashkimin Evropian. Qartë. Pra për herë të parë ka marrë dokumenta ligjor për qendrën e Bashkimit Evropian. Pa 15% e popullsisë është vetëm në vendin e Bashkimit Evropian. Ekonomisë vendas, ë? Urdhro? Tregon që ka një rënje të ekonomisë vendas, një pakënaqësi të problemi më madh edhe mungesë shpresës, sepse bëjmë fjalë për një vend ku pas luftës u kthyen të gjithë refugjatët, diku 90% refugjatët luftës janë kthyer, gjë që është pa precedent, sepse nuk ka ndodhur me Bosnjë ose vende tjera që ka kishur refugjatë. Edhe këtu bëhet fjalë për njerëz që kanë qenë në vende si Skandinavia, në vende që kanë nga Kanada janë kthyer. Pra njerëz që janë kthyer në një tokë të djegur, në një tokë të minuar, të shkatruar, se ka pasur shpresë dhe besim për të ardhmen. Tani që Kosova është e bërë, tani kemi numra të jashtëzakonshëm të largimit. Dhe kjo është e dhimbshme dhe e trishtë. Dhe një arsye pse është kjo është pikërisht sepse kjo është situata e nderur, kjo situata e përplasjeve heraherëse, fakti që Kosova rikthehet kështu disa herë në vëmendje ndërkombëtare prapë si një vend konfliktual me trupa, me luftë, me dhunë, me molotov, të gjitha këto faktikisht ja presin besim këtë gjë. Prandaj në këtë aspekt do të themi që dy liderëve mund t'i leverdisi për popularitet, të dy vendet e psojnë. Po. Por pa dyshim që në këtë aspekt vendi më i dobët është Kosova dhe Kosova pëson më shumë, sepse për Kosovën zhbllokimi i integrimit evropian, zhbllokimi i integrimit në NATO, futja në OKB janë vendimtare, kurse për Serbinë këto janë dytësore. Në këtë aspekt kemi kosto të jashtëzakonshme dhe do ishte mirë që të kishim liderë të cilët të vinin përpara interesave të tyre strategjik të vendit dhe jo interesave të tyre elektorale. Kam dhe një pyetje tjetër zoti Nurellari sepse është me interes për ta diskutuar. Duket sikur të dyja palët pra nuk kanë atë vullnetin e mirë për të qëndruar marrëveshjeve dhe për të paktën një vit që nga marrëveshja ohrit edhe nuk kemi asnjë nga pikat e zbatuara. Pra nga njëra anë është mungesa e vullnetit, por nga ana tjetër duket sikur her pas here si nga ana e Serbisë dhe nga ana e Kosovës ka provokime të huaj të ndërkombëtarit kanë konsideruar si provokim edhe pjesën që Kurti hoqi nga qarkullimi dinarin që vazhdon të jetë një pikë nxehtë e marrëdhënieve midis dy vendeve. Ju si e keni parë? Çështja e dinarit është një çështje krejt periferike që pa nevojë u bë çështje. Po. E para një herë problemi kryesor i partnerëve perëndimor nuk është heqja e dinarit nga qarkullimi, sa është çështje kohe për të ndodhur. Po. Por ishte mënyra se si u bë pa konsultuar dhe pa marrë shpejt, shpejt edhe duke mos marrë në konsiderat qoftë partnerët, pra pa u konsultuar me ta, gjë që është shumë e rëndësishme dhe kjo është një gjë e përsëritur dhe kjo ka lënë shije të hidhur sepse është hera disat që ndërmerren veprime të befta lidhur me Serbinë, pa u konsultuar me partnerët ndërkombëtar, të cilët janë hisedar, janë pjesëmarrës, janë pal në Kosovë. Edhe e dyta është çështja e marrjes masave dhe kushteve që të informohet popullsia lokale që mos krijohet një lloj paniku mes tyre, e cili një panik për një pasiguri për të ardhurat ose për pensionat e tyre, një panik e cili mund të ishte evituar duke bërë këtë gjë në disa hapa të ndërmjetme.
Dhe në këtë aspekt nuk është se çështja në vetvete një dramë e madhe, sepse dinari në ekonominë e Kosovës po ka provokuar shumë. Po Serbia e ka provokuar shumë. Po kjo është problemi thelbësor. Shikoj, ne kemi kur ka qenë PDK-ja në qeverisje, ne morëm një veprim agresiv, po themi, si shpagim pas bllokimit që i bëri Serbia dhe alate e saj hyrjes së Kosovës në Interpol. Dhe u vendos tarifa doganore 100% për arte arsye, por edhe për faktin që ata në përgjithësi në Serbi krijonin gjithfarë kleçkash edhe justifikimesh për penguar mallrat kosovarë të shkonin në Serbi. Në Serbi, po. Mirë po, PDK-ja, në moment kur e pa që kjo çështje, edhe pse ishte e drejtë e Kosovës, legjitime për të vendosur, kur e pa që kjo çështje rrezikonte partneritetin me amerikanët, me Shtetet Bashkuara Amerikane dhe Bashkimin Evropian, ne vendosëm për ta vënë këtë lloj mase, ne vendosëm mos kuam që të hiqej ajo. Dhe kjo ka shkaktuar edhe humbjen, si thua, edhe prishjen e një koalicioni zgjedhor. Kurse asaj kohe kryeministri Haradina ishte për ta mbajtur tarifën doganore, kurse PDK-ja, që ishte partia më e madhe e koalicionit, sepse kishin kryeministrin, donin ta hiqnin. Dhe kjo krijoi një konflikt të brendshëm edhe u rrëzua qeveria. Pra, neve si qeveri, po themi, ne si parti që kemi qeverisur më herët, ne kemi konsideruar që partneriteti me Shtetet Bashkuara Amerikës është aq i rëndësishëm, sa ne do duhet të bëjmë edhe gjëra që mbase për momentin mund mos dukeshin të drejta. Po. Dhe ne mendonim se asaj kohe ishim drejtën tonë legjitime për vendosur tarifën doganore. Mirë, po kur u pa që kjo çështje u bë aq e madhe sa dëmtuan të raportet me partnerët, atëherë ne u vendosëm të zbrapsen. Pra, në këtë aspekt, unë do kisha rekomanduar që të marrë një veprim i tillë, sepse për ne partneriteti me Shtetet Bashkuara Amerikës është aq i rëndësishëm. Aq do të thënë sa ne do duhet që edhe të kafshojmë gjuhën ndonjëherë ose edhe të vetëm mbahemi për ta rikthyer atë besim. Dhe kemi parë që sjellja deri tanishme e ka çuar Kosovën në situatë më të rëndë ndonjëherë për sa i përket kësaj aleance. Kemi parë deklarata shumë të ashpra edhe të fundit të Escobarit, që ishin drejt për drejta, kemi parë edhe më herët nga Brian, kemi parë edhe ambasadorin Hovenier si ka folur. Kemi parë edhe Bashkimi Evropian vitin e kaluar që qeshrovi vitin e kaluar ka vendosur Kosovën në sanksione dhe është e paimagjinueshme që Kosova, e cila është produkt si thuaç i vullnetit të partnerëve perëndimor, në farë mënyrë duke mbështetur në çdo hap në çlirim, në pavarësi, në ndërtim shtetësh. E kemi Kosovën sot sanksionuar, është vetëm vendi sanksionuar nga Bashkimi Evropian bashkë me Bielorusinë dhe Rusinë. Në tira rrethana do duhet që të lihem me një interesi personal dhe politik dhe partijak, ashtu siç kemi bërë neve. Kemi bërë neve këtë gjë, kemi bërë në 2019, jemi tërhequr. Edhe pse të gjithë popullin publik donin që neve të ishim agresiv ndaj Serbisë e të shpagonim, ne kur e pamë që ai veprim tarifës doganore sillte pasoja të pa menduara më herët, që ishte prishja e aleancës ose dëmtimi i raporteve me Washington, ne u troqëm, edhe pse gjë kjo ishte jo popullore. Pra, në shpesh politikanët për hir të interesit të madh për hir të së madhes duhet të lëmë njëan interesin e ngushtë imediat të opinionit publik. Edhe të marrin veprime që e tregojnë edhe e përmirësojnë pozicionin e Kosovës në nivel strategjik. Marrim edhe një mendim nga zoti Mulliqi. Zoti Mulliqi, në fakt u zhvillua shumë argumenti nga piknisja, nga ajo ku morëm edhe fill nisjen e këtij diskutimi, negociatat midis Kosovës dhe Serbisë ditën e djeshme. Nuk e di në kënd vështrimin tuaj ndodhi ajo që pritej apo si keni parë këtë zhvillim? Me duket se problemi që ndërhon është një mahërshëm, kur Serbia asnjëherë nuk e pranoi realitetin e ri të krijuar në Kosovë për Kosovën shtet pavarur dhe sovran. Pa. Dhe kjo ka rezultu edhe në gjatë bisedimeve që Serbia të vazhdimisht të shërbet me obstrukcione politike, e më së shumti në këtë drejtim ka qenë është ai vuçish i cili asnjë po thuj gjitha marrëveshjet e firmosura shumë pak prej tyre i ka implementu. E nuk po implementon as marrëveshjen e fundit në Brukselit, në nënshkruara që janë, dhe marrëveshjen gojore të orit aneksin, ku në 11 pikat sa aty parashihet të planit franko-gjerman, thuhet se të respektohet territorialiteti dhe sovraniteti në mënyrë të ndërsjellë. Këtë se ka bë asnjëherë. Unë mendoj se shkaku i gjithë kësaj është se Vučić e ka Serbia, faktikisht e ka në preambullën kushtetuese Kosovën pjesë përbërëse të saj. Dhe gjithë një Vučić bisedimet i zhvillon mbi këto baza, që është është e gabuar dhe ka qenë edhe në shemi falës kosovare që ka pranu një fakt të tillë të hy pa kushte në bisedime me Serbinë. Po. Është dasht para prakisht të kërkohet pranimi i pavarësisë e Kosovës.
Tash kemi ardhë para një situatë të kaj tjetër, kur bisedimet bëhen fut në qëpsokat, jo me fajnë e Kosovës. Jo me fajnë e Kosovës, se gjithmonë po kërkohet që të bohën koncesione politike nga dy palet, e në faktikisht po bon vetë, kjo po i atribuohet vetëm Kosovës. Presion po i bëhet palës kosovare duke i alon durt lirë Vučićit. Madje ai një kohë. Po pse sipas jush është duke ndodhur kjo, zoti Mulliqi? Pse ky presion mbi Kosovën edhe një, le të themi, një Serbi më pak e presionuar? Unë mendoj se gabimet në bisedime janë edhe nga ana e palës Kosovës që nuk kanë pas gjeturi duhur në më balafaqim me partën sërbe. Dhe ju kanë bërë gjithmonë qime, edhe kësaj falë edhe dërmjezve në të komtanë bisedime Lajçak edhe Borel, madje kësaj këtyne ju bashkan gjithë kësaj platforme, ju bashkan gjithë edhe Escobar. Në gjithë keme menduar se me ardhin në pushtet të presidentit Biden dhe me emrimin për emisar për Balkanin edhe qashtin e Kosovës si ndërmjetës e Escobarit ka me pas një qashtje pak më dush. Kemi me ndu që edhe populli ka prit shumë ma shumë qytetarët e Kosovës se do të jetë një rjil pak më ndryshet të procesive. Jo të shkot gjithmon të shikohet veç interesit e mos preket pala sërbe, po ajo pala me do këti bëhet presion si që bëhet për i bëhet Kosovës edhe me qashtje majtë edhe teknike si që është kjo e qarkullimit e dinarit. Pa. E këtash e kemi një situatë kur kemi ardhë, unë me ndoj që pala Kosovare nuk e ka prish partneritetin kur me Amerikanë, gjithmonë ka pas konsultime, gjithmonë është ka bashkëpunu. Po në këtë rastin e dinarit sikur nuk po bashkëpunon, se është edhe bloku evropian, edhe Shtetet e Bashkuara që e panë si të nxituar, e panë të pa konsultuar, dhe ende nuk kemi një lëvizje nga ajo që ka u vendosë në një shkurt të këti viti. Po mirë, po është që pjesa e Bankës Qendrore të Kosovës është në ndonjë nga politika. A është një institucion i veçantë që ka vepruar edhe të jemi një qka qatsohemi. Askun një minoritet prej 3% në Evropë nuk ka monedë të vetën në një shtetë sovran. Dhe kjo të lejohet minoritetit sërbë, që si mjetë pagesit të shërbjet gjithmonë, që 20 vite me dinarin, i cili ka shërby edhe qiment i kontrabandës, është e pa kuptushme. E kuptoj, por me gjithatë ju thatë që banka është më vete pa tjetër nga shteti, po a keni parë një vullnet nga ana e kryeministrit Kurti për të ndryshuar një gjithë të tilë, sepse po ledzoja që presidenti Osmani kishte bëj palë, po themi me kërkesën e vëndeve të blokut e Europiane dhe të shteteve të bashkuara që të rishiet një gjithë tilë, ndërsa nga Kurti nuk kemi ende një qëndrim ose një lëvizje. I kemi pak dy qëndrime jo të balansurat e presidentës edhe të kryeministit Kosovës. Presidentja deklaron që do të shqyrtohet një pjesë e asaj që ka deklaru Escobar, kurse kryeministri thot kjo është pjesë ekskluzive e Bankës Qendrore Kosovës. Dhe këtu është lënë nga Banka Qendrore një afatizim prej 3 muajsh që ka fillu prej janarit e s'ka ndonë duket me 28 këti muaj. Po, në bazë të aty në bisedime që ka folë, që s'ka ndo një rezultat konkret, por që pritët që të kësë qashtje të ngritët në nivel të Vučićit dhe të Kurtit, atër pritët që të kemi edhe diçka pak ma të qartësume në këtë drejtim. Besohë që do të merët për bazë kjo propozimi e Escobarit pjesërisht jo krejt që të bëhet njëra pagesët një pak më ndryshe dhe njëra elektronike, por jo të shkohet të prolongohet kështë qashtin pa kupi. E qartë. Kjo
Po, ndërkohë zoti Nurellari për ta ndërlidhur pak me fjalën e fundit të zotit Mulliçi që tha ka një mos koherencë mes kryeministrit edhe presidentes në Kosovë. Ju si e keni parë raportin midis të dyve dhe a janë ata në të njëjtën linjë në fund në fund fare për të qenë në të mirë të gjithë Kosovës edhe të popullit të Kosovës? Ata ka qenë gjithmonë në linjë edhe në farë mënyre presidenti ka qenë një lloj notere e vendimeve të kryeministrit dhe nuk ka devijuar. Dallimi vetëm është që kryeministri ka parë që kryeministri në momente të caktuara specifike pas presionit shumë të madh ka lëshuar pe. Edhe më sa duket presidenti thjesht po lëshon pe pak para tij, por ai eventualisht lëshoi pe. E kemi parë të gjë me zbatimin e vendimit të nuk do të thotë që ata kanë një mosmarrëveshje edhe një qendrim. Jo, ata kanë qendrime dhe bindje të njëjta. Dallimi vetëm është që kësaj radhe duke qenë se ai ka parë tërkohën që zoti Kurti e çon deri në pik vlimi situatën e pastaj zbrapset, sigurisht u zbraps nga në shumë nisma të mëhershme, arrestimi i policit që mbajti në një kiosk në veri, për të heqë, dhe kjo e fundi për të vendimi për Deçani, janë shumë situata ku është dashur të zbrapsej, atyre kur situata ka qenë në presion të madh ndërkombëtar. Pra, zonja Osmani, thoni ju është disi më tolerante dhe më reaguese, por pse ka qenë ngulë zoti Kurti? Jo, thjesht po i paraprim. Po i paraprim. Pra, kjo është një eventuale, sepse presioni ndërkombëtar është i tillë, është i papërballueshëm edhe ashtu sikur se u zbraps zoti Kurti një ditë pas deklaratës së Skobarit. Ju besoni që do ketë edhe një dorëzim të zotit Kurti? Dhe për lesa e papa atje që për një çështje shumë delikate dhe jo popullore, po themi, sikur se ishte çështja e zbatimit të vendimit të gjykatës kryesore të Kosovës për t'i kthyer ose për t'i dhënë banasinë Deçanit 24 hektar tokë, gjë që ka hezituar disa qeveri, jo vetëm kjo, po edhe zoti Haradinaj, edhe Hoti, edhe Kurti, për ta vënë në jetë një vendim të institucionit më sovran të drejtësisë të Kosovës, si gjykata kushtetuese, pra jo presi. Pra një farmurë ishte drejtë, ishte parimore, ishte drejtë, sepse vendimi gjykata kushtetuese, a pas ka nga përqita se në përqinë e vendimi. Por, si duke qenë se ishte institucioni Kosovës, se gjykata dhe duhet të pranonim, atë se të zbatonim, ka hezituar deri sa erdhi presioni ndërkombëtar dhe diçka që është jo popullore e ka bërë për presion ndërkombëtar. Pra ajo që po duket dhe që po kuptohet është që presion ndërkombëtar është i madh dhe eventualisht zoti Kurti do i nështrohet ish presionit që ka bërë në të kaluarën. Dhe zonja Osmani po mendoi unë po tregoj atij pak më shkafët edhe po më kthesë më shpejt. Kam dhe një pyetje të fundit me çështën e përfundimit. Më mërtes më shpejt, ja fjala më fjala e dur. Në zgrip zoti Nurellari për të pyetur pak sepse e prezantuam ata diçka tjetër më falë. Po. Neve gradualisht po afrohemi në vitin elektoral. Do të thonë zgjedhja mbahet në 4 shkurt të vitit para 3 vjetësh, edhe faktikisht ky është vit elektoral dhe sepse brenda vitit të ardhshëm do duhet që zgjedhjet të mbahen. Dhe kuptohet që është edhe për llogaritë ka përshtypjen edhe unë elektorale që zonja Osmani si udhëheqësja jo formale e një grupimi politik që është lista Guxo, ku formalisht është Dorina Gërvalli, duhet edhe dhe i duhet edhe të krijojë një farë identiteti veçmas, mos duket si një bish stoic i vetëvendosjes, kështu që ka përshtypjen që ky nuk do të jetë fillimi, do jenë disa qëndrime të tilla për treguar që lista Guxo dhe ky oferta politike nuk është e njëjta ose e barabarta me vetëvendosje. Kështu që ka përshtypjen që kjo është çështje jo vetëm presion ndërkombëtar, por është çështje për llogaritje për të bashkëllë distancimi tashmë që po hyjmë gradualisht në debate elektorale. Ndërkohë ju pak më herë zoti Nurellari thatë që kryeministri i Kosovës Albin Kurti nganjëherë sheh tek duhet shoh përtej interesit vetjak, po themi ose atij të vogël momental ose populist. Nga ana tjetër shumë çështje e çon në pikën e vlimit, por për ta parë jo në raport me Serbinë, por në raport me Shqipërinë, si shihni raportet midis dy kryeministrave, Kurtit edhe Ramës? Si vjen optikën tuaj? Po ato janë në pikë shumë të ulët faktikisht edhe kjo është prapë në kuadrën të kësaj situate ku çdo që nuk është me Kurtin është armik. Do të thënë është një mentalitet totalitar që ka instaluar ku ose je në resht edhe je tërësisht i bindur ose je armik. Po. Pra një lloj mendimi totalitar që po manifestohet edhe në sjellje sepse kemi parë që ka pasur konflikt të madh edhe me sindikatat në Kosovë, edhe përplasje të mëdha me opozitën, ka pasur me grupet e interesit biznesit, ka pasur përplasje edhe me drejtësinë sa herë që ka marrë vendime ose veprime që janë lidhur me afera korruptive të njerëzve afër Kurtit. Pra, kjo është një lloj sjellje dhe këtë e përmendi dhe Skobari që
faktikisht Kurti nuk është se është prishur vetëm me amerikanët, por prishet me gjithë, madje edhe me partnerë edhe fqinj. Deklaratë fort kjo. Urdhëron absolutisht, e tregoi që e ka treguar edhe me shkupin zyrtar, sepse është duke u marrë me një projekt politik, është bërë si një lloj Benjamini ose si një lloj pagëzuesje edhe okay, patrinore. Po kjo gjithë nuk Kosovës së funditës apo jo? Absolutisht, edhe po dëmton raportet e Tiranës, më fal, e Prishtinës me shkupin, sepse në fundit është e natyrshme që të respektohet, ashtu si kurse pret Kosova të respektohet suvereniteti i saj dhe institucionet e saj, edhe duhej që edhe Kosova të respektohet, dhe shteti Kosovës, qeveria Kosovës të respektohet institucionet e vendeve fqinje dhe mos të hynë punë të brendshme, si kurse është ndërtimi i një partije politike brenda Shqipërisë, garimi në Shqipëri me një parti politike të drejtuar nga Prishtina, ardhja e ministrave të sapo emëruar në Tiranë, edhe në rrethinat, edhe në meshkuan mashkullore, në Gjirokastër, në Lezhë, përpër fushat elektorale me makina zyrtare shtetërore të Kosovës, ashtu sikurse është edhe futja edhe përfshirja në fushatën aktuale zgjedhore në Maqedoninë e Veriut. Për ta kuptuar pika më ulët që thatë, raporti midis dy kryeministrave është në pikën më të ulët që do të thotë. Absolutisht, do thotë që nuk konsultohemi për fatkeqësisht për gjëra të rëndësishme. Zoti Kurti refuzon takime ku do të i pranishëm kryeministri Rama, e pam të gjë me samitet, me dy samitet e një pasdite që u bën këtu, sidomos me samitin midis Bashkimit Evropian dhe Vendeve Ballkanit Perëndimor, ku diskutojmë 6 miliard euro investime dhe ku Kosova do të jetë aty pranishme edhe për gjëra thelbësore, sepse aty janë 11 liderë shtete ishin pranishëm aty. Aty refuzoi Zoti Kurti, preferoi që të shkonte në Belfast, një të ditë që ndodhte këtu samiti, kishim këtu përfaqësues të rëndësishëm të Bashkimit Evropian edhe drejtues të vendeve fqinje. Zoti Kurti ishte një në shoqat grash në Belfast, një ishte në një ku di organizat për paraplegjik, një ishte para një universiteti periferik. Aktualisht kemi një marrëdhënie të dëmtuar. Kemi marrëdhënie të dëmtuar deri në atë nivel sa Kurti refuzon, marrë pjesë në një event të rëndësishëm ndërkombëtar, vetëm se është Rama, si thua, mik pritësi. Pra është kaq banale situata sa privon Kosovën nga pjesëmarrja në një event ku diskutojnë çështjet e integrimit evropian, të investimeve, të fondeve të ndara nga Bashkimi Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor, që është me rëndësi vitale për Kosovën, edhe ekonomike dhe materiale, por Zoti Kurti shikon më të arsyeshme që të shkojë në një shoqat që merret me përfshirjen e grave në STEM ose në teknologji dhe IT. E mbyllim edhe me një koment të shkurtër në lidhje me rinegociatat në datën 22 mars, çfarë prisni se do të shtrojnë palët në Tryezë edhe a do ketë zgjidhje? Po nuk mendoj, Zoti Kurti ka humbur shanse fenomenale për të pasur avancim me Serbinë. Shansi i parë ishte padyshim më njëherë pas sulmit që pas agresionit të pa provokuar të Rusisë në Ukrainë, ku Serbia ishte në momentin e saj më të vështirë të mundshme, sidomos këtu kujtojmë këtu në samitin e Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor që u zhvilluan në Shqipëri, me praninë e gjithë liderëve të Bashkimit Evropian, Serbia ishte tre herë përmendur për problematike, qoftë për mospërputhjen e sanksioneve, qoftë për mospërputhjen e politikave për sa i përket çështjes së vizave dhe ishte bërë trampolin për vendet e botës së tretë për të ardhur në Bashkimin Evropian dhe qoftë për çështjen e mos vënies presion ndaj Republikës Serbske. Atëherë Serbia ishte me shpatë pas murit. I bën atë kohë Zoti Kurti, në vend shfrytëzonte të mundësi ku Serbia kishte pa aleat, sepse aleati konsiderohej si agresor dhe Serbia ishte nën presion ndërkombëtar, nuk e shfrytëzoi për të marrë një marrëveshje finale gjithëpërfshirëse lirisht të obligueshme, por u mor me çështjen e teknikalitetit të targave, madje edhe kur e rekomandoi personalisht sekretari i Blinkenit që mos u merr me të çështje, po fokusohet te një marrëveshje, ai e quante Blinkenin një njeri naiv, domethënë edhe pas situatën e eskalimit të panevojshëm, që e ktheu Vučićin në lojë, sepse Vučići pastaj u bë faktor për deeskalimin. Pra e faktorizoi Vučićin në kohën më të vështirë. Dhe mandej ke pas disa momente që mund të ishin shfrytzuar për këtë gjë, ke pas momentin e Banskës, si mund të shfrytzuar për ta përmirësuar raportin e partnerit ndërkombëtar, dhe përtesë për para me dialogën, ke pasur momentin e vjedhjes së zgjedhjeve në Beograd, ku prap Vučići ka qenë në një klim të presionit ndërkombëtar. Moment kritik për të, po. Presionit ndërkombëtar, patë madje një votim parlamentit ku ishte 300 vota kundër Serbisë për sa përket njëjës së zgjedhjeve, faktisht edhe e bën presion për presidentin e zgjedhjeve në Beograd. Këto ishin momente të delikate për Serbinë që mund të ishin shfrytzuar nga Kosova mirë. Tani situata ka ndryshuar, edhe jo vetëm ka ndryshuar situata e Serbisë, që ka lëshuar pepër sa me ripërsëritjen e votave e zgjedhjeve në Beograd, por faktikisht Serbia në mënyrën e vet është bërë e dobishme për Perëndimin si një ndër prodhuesit e vetme të ngelura në Evropë
të municioneve të standardit lindor të Varshavës, të cilët duhen çuar në Ukrainë për të armatosur, furnizuar këmbësorinë ukrainase. Dhe një herazi ne kemi situatë tjetër ku Kurti ne po hyjmë në vitin elektoral dhe Kurti padyshim mat sondazhet dhe shikon dhe për të më rëndësishëm tashmë është rezultati i zgjedhjeve që po afrohen. Kështu që këto rrethana nuk shikojnë ndonjë ndryshim të beft edhe dramatik në vijimin e zhvillimit të negociatave. Po ndodhin dhe do shikoj që do zvariten në këtë situatë sepse zoti Kurti Leverdis me pat lloj klime tensioni acarimi, nuk do isha habitur nëse do kishim një temp të re që sa shtem, që do dali, ku diun ndonjë vajtje në veri prap siç e ka bër për shembull në zgjedhjet e kaluara lokale, dy javë para zgjedhjeve lokale, vajti u mor me gjashtëm për të luftuar kontrabandën edhe për me kap janë 800-900 litra Coca-Cola kontrabandën në veri. Pse për të acaruar situatën ose u mor për shembull me arrestu ish kryetarin e shtërpsës për ndërtime pa leje në një vend ku ka 300.000 ndërtime pa leje, u morën 70 vilat e shtërpsës. Ne kërishi ka bërë të gjërën të kaluarën për të rritur zhivën e ndezur emocionet patriotike elektorale para zgjedhjeve dhe frika ime që mund t'i bëj prapë tani, kështu që aty nuk kemi vërtetë kritik, por që nuk duket se nuk ka bërë të gjë në kohë, ka pas klimë të përshtatshme, ku ka pasur vota, s'ka pasur frikë në zgjedhjeve, nuk bëhet se do të bëj tani ku klima nuk është aq e përshtatshme dhe ku zgjedhjet po afrohen. Okej. Faleminderit zotin Nurellari, e vlerësojmë pranimin tuaj. Faleminderit edhe për zotin Mulliqi, ju përshëndesim. Gjithë mirat. Faleminderit. Ne do të kalojmë shumë shkurt në publicitet, kthehemi pas pak.